Problemet e shëndetësisë në vend kanë qenë kryefjala e shumë diskutimeve publike së fundmi. Ata që janë përgjegjës në të shumë të në rasteve kanë mohuar gjdo akus që është ngritur ndaj tyre në për studio televizive, edicion lajmesh apo prononcime publike. Me gjitha të, diçkaj që nuk mund të mohohet, as relativizohet, as minimizohet, është realiteti i prekshëm në teren. Rastet e qytetarve të cilët në këpucit e pacientit përbalen gjdo dit me shëndetsin që propaganda servir, sikur është në ditët e saj më të mira. Radhët e gjatë të pritjes, mungesa e shtretërve në urgjenca, neglizhenca e personelit mjekësor, mjekë që argëtohen për para kompjuterit, ndërko që pragu i derës i ndan nga pasienti që mund të rezikohet tjeta, janë realitetin dhe i të silit nuk mund të qëndrojmë sëmbyllur. Rasti i fundit që ka ardhur në redaksin tonë, në paracet këtë realitet, bëjt fjal për ambulancë nëmër 10 dhe doktorin Ardian Balagji, ku qytetarët qëndrojnë në pritit të pa fundme, sepse mjekët kanë vendosur të shërbejnë me kuota. Me vendimin e këtyre, ata nuk u shërbejnë më shumë se 20 pacientëve në ditë. Kush ka fatin e keq të rastit si 21-ti, duket se nuk mund të marr kujdes shëndetësor. Sigurisht diçka e tillë është proces zinxhir, pasi qytetarëve u lind edhe vështirsia e kërkimit të lejes nga puna, pra që ditë sa duhet të presin në dyert e spitaleve për të marrë shërbim. Denoncimi i qytetarës. Përshëndetje. Jam një qytetare që orvatem dyerve të ambulancës numër 10 dhe doktori Ardian Ballaxhi. Nuk na mbaron punë Nuk marrin më shumë se 20 veta. i lutem bëni diçka. Shiç çfarë bëhet, rrim në radhë, jemi në punë. S'marrim dot leje sipas shefit. Hajde më herët sot infermëria që punon me doktorin. Skemë çfarë të bëjmë?